Me vlezrit e Leshit, dy këngëtar të njohur nga Shqipëria, kemi ndarë momente të veçanta në emisione televizive në vitet 93, 94, 95 e qëndej. Me ato takohemi përsëri sot në të manifestim kushtuar 25 vjetore të themelimit të Radio Televizionit Toskana. I ftoj këtu të interpretojnë një këngë për para jush. Faleminderit.